Diego Agjira, 37 vjetë që dënuar më parë për trafik drogë, rezulton të jetë autori i cili që lojmë mbrëmënës rëprendes në vlorë ndaj dy efektive të policis, Nako Memeta dhe Angelo Breshani. Vetë Agjira me herët ka qënë shënjester një atentati. Në 5 janartë të këti viti, a ju plagos në dorë marë më zjarë në lagjën pavarësia në vlorë. Nga etimit e deritanishme, rezulton sa i ka edhe dy emrat të tjerë, te kia Agjiraj dhe Diego Hanaj. 37 vjeqari është arrestuar në vidin 2013 në një operacion antidrog në Vlorë, ku se kuestruan 600 kg marijuan, që në atë kohë dyshua se do të transportojt drejt Italis. Mbrëm në sërprem dhe sa gjira i polëvistej me një automjet t'i Volkswagen, ku qiloj armë zjarë në drejtim të automjetit, me dhe cilin u dhëtonin Angelo Breshani dhe Nako me Metaj. Makina e polizve ishte patarga dhe me gjamë të zinë dhe një parakalimi tyre, dërsho se u bëshka gisulmit armë dhe agjirajt, i cili i trembej një atentatit të mundë shumë dajti. Makina autorit u gjede braktisur në lajgjën partizanit të qytetit bregdetar, ndërsa makina me meta dhe breshanit u sekuestrua nga policia. Ndaj të dyshuarit Diego Hargjira i rëndona akuza e vrasis në rëthanat tira cilësuese, kundur dy ose më shumë personave betur në tentativ dhe mbajtja paleja armëve dhe municionit luftarak.